Natyrisht që konflikti i interesit është një problem shumë i madh, jo vetëm te ne, por kudo, dhe është një nga format më të përhapura edhe të korrupsionit, edhe të abuzimit me detyrën, me fuqinë, me pushtetin që ke në dorë dhe përmes së cilës e ushtron. Por një gjë më ka bërë përshtypje në të dyja seancat, edhe të martën që shkoi, edhe këtë të martë. Të martën që shkoi kaloi ligji për lobimin dhe atje kufizimet më të mëdha ishin po përsëri për deputetin. Edhe këtu, në këtë ligj, po përsëri kufizimet e mëdha vijnë po përsëri për deputetin. Tani, e para e mbi të gjitha, deputeti është demonizuar si thelbi apo elementi kyç i korrupsionit në këtë vend. Ky është perceptimi që është jashtë kësaj salle dhe vazhdon të thellohet me akte pas aktesh. Dakord, unë e kuptoj, ligji është konsultuar, është konsultuar edhe me Bashkimin Evropian, po atje mund të jetë ky problem dhe mund të jetë problem shumë i madh, por unë nuk mendoj që në këtë vend deputeti ka aq pushtet, sa konflikti i interesit të tij të korruptojë segmente të caktuara, qoftë të pushtetit, por qoftë edhe të ekonomisë më tutje. Pra, unë nuk mendoj që deputeti ka fuqinë e mjaftueshme apo fuqinë për të cilën portretizohet e që mund të kthehet ushtrimi i kësaj fuqie në të mira materiale për veten e tij. Këtu jam, unë kam, këtë vit më bëhen 30 vjet, por nuk di të kem pasur kaq pushtet sa të më ketë tjetërsuar, të më ketë ndryshuar e kështu me radhë. Kam parë kolegë plot këtu, me thënë të drejtën, dhe deformimi që ka ardhur, tani t'jua them siç është dhe nuk dua as të hipotetizoj, por deformimi ka ardhur kur në këtë sallë kanë ardhur kolegë të nderuar, të zgjedhur me votë nga sipërmarrja, nga biznesi, por nuk ka ardhur vetvetiu thjesht dhe vetëm pse ti je deputet këtu. Kështu që, në rregull, ligji mirë bën, ndihmon në eliminimin e këtij perceptimi, pa më të voglin diskutim, sepse duke vendosur ato kufizime që janë vendosur edhe në këtë ligj, natyrisht që deputeti çlirohet edhe nga ajo barrë përgjegjësie, por unë nuk mendoj që ky ligj do ta ndryshojë perceptimin që është krijuar për vite e vite të tëra me radhë përkundrejt deputetit atje matanë, atje përjashta. Patjetër që unë jam shumë dakord që deputeti s'ka punë të përfitojë nga paratë publike, nga prona publike, nga favore të tjera që me ligj parashikohen dhe që deputeti mund t'i marrë. E doja kryetaren e Komisionit të Ligjeve, sepse para miratimit të këtij ligji i kam bërë një pyetje: në qoftë se deputeti, pasi voton në sallën e Kuvendit për nivelin e borxhit, pra nivelin e deficitit të borxhit që do të marrë qeveria, shkon atje në sportelet e Bankës së Shqipërisë dhe blen bono thesari, që mbajnë borxhin e qeverisë, është në konflikt interesi, apo jo? Është. Jo? Po si jo? Unë me votë këtu në sallën e Kuvendit po përcaktoj nivelin e borxhit që do të marrë qeveria dhe sa dal nga salla, shkoj blej borxhin e qeverisë. Si jo? Po, patjetër. Po rasti tjetër që ka ndodhur këtu në sallë, që... Edhe përpara, edhe mbrapa, as diskutohet, po këtu në sallë, a ishim në konflikt interesi kur votuam që të ndryshonim shkallët e tatimit progresiv mbi të ardhurat, e ku ndër përfituesit drejtpërdrejt ishin edhe deputetët, sepse e kishin rrogën më të madhe? A është konflikt interesi ky? Po, është konflikt interesi, në gjykimin tim. Po e shmang dot? Mund t'i nxjerrim të gjithë deputetët nga salla? Pra të thonë që jemi në kushtet e konfliktit të interesit dhe të dalim të nuk marrim pjesë në këtë votim. Nuk votohet më asnjë ligj kështu, që ka të bëjë me këtë. Pra, ajo që dua t'ju them është që, po, mund të rrinim shumë qartë dhe shumë prerë në një marrëdhënie që patjetër duhet të jetë e përjashtuar totalisht, e që është marrëdhënia që ka të bëjë me përfitime të parave publike, të pronave publike e gjithçkaje tjetër. Në krahun tjetër pastaj, puna e deputetit atje matanë është tjetër histori. Dëgjova që thatë pak më parë se deputeti mund të ushtrojë çdolloj aktiviteti tjetër, por pa pagesë. Ç'do të thotë pa pagesë? Ç'do të thotë? Po, deputeti nuk mund të ushtrojë profesionin e tij në sektorin publik. Patjetër, nuk mund ta ushtrojë, se s'ka logjikë të fitojë nga paratë publike, të përfitojë nga paratë publike, por të dalë atje të ushtrojë aktivitetin e vet privat. Si do e ndalosh deputetin që në aktivitetin privat të punojë po prapë vullnetarisht, pa pagesë? Po pyetja që kam unë: po ja punoi, do t'i njihet si vjetërsi pune kjo deputetit? Pra, janë disa elemente që e zgjerojnë kot gamën në këtë histori. Po, ne kemi një problem shumë të madh dhe e kemi problemin shumë të madh në qeverisje, jo te deputeti, por e kemi në qeverisje. Dhe problemi i madh që kemi në qeverisje ka të bëjë me mënyrën si rekrutojmë në një pozicion që është apo përkufizohet si drejtues i një njësie zbatuese të buxhetit, apo si administrues i të mirave publike të shtetit. Patjetër, atje e kemi si rekrutojmë, dhe deri tani e kemi bosh, shumë mirë që vendosëm kufizimet pasi del nga detyra, sepse rastet që kemi, i kemi të tilla: vjen nga biznesi, bëhet drejtor i një korporate, i një njësie zbatuese të buxhetit e kështu me radhë, punon atje për 2 vjet, 3 vjet, 4 vjet, dërgon para atje ku do të shkojë të punojë pasi ta lërë atë detyrë. Po ky është rasti më i përhapur sot dhe që duhet goditur me ligj, për ta kufizuar apo për ta eliminuar fare, me qëllim që kjo gjë të mos ndodhë më, të mos përsëritet më. Por, në fund fare, e thashë edhe një herë, konflikti i interesit lidhet drejtpërdrejt me administrimin e parasë publike dhe të mirave publike, jo me një votë që ka deputeti këtu në sallën e Kuvendit. Faleminderit!